Çka ta merr menja? Me morë një grua për ative a gjë. A më ne pajton me dënisen. Për shembull, ditën e Bajramit i kibleti kostim asaj, ditën e Bajramit. Aja do ditën e Bajramit kostim, do ditën e 8 marsit kostim, 1 maj do kostim, 25 maj do kostim, 22 december do kostim, natën e Novогодinës do kostim me këtë do, kostim për datë lingjën e shoqës teme, për kostim për datë lingjën e shoqit tem, kostim për ata kostim. E pa ajo kostim e më një duhet me anëgjit asaj pra. E kjo këtu shka është kjo këtu shka e ki, kjo të shpia shka. A ka shumë kostima kjo? Kjo veç pun po lip, veç pun po ban. Edhe që po i ban pun me nder, shumë interesant. Po i ban pun me nder, kur s'po ta këthan fjallën asë njare? Ti e po të zara Ramazani? Ata s'po e zara Ramazani asë njare? A i kini pa gratë, shka e zara Ramazani të njare? Rau! I janë shumë gjimish me i pa gratë, shka e zara Ramazani? Se burra kemi pa, po? Burra kemi pa shumë. Po, për ta zë dhe një grua Ramazani e ka pas zonë. E kish pa fshi u borin ham sabah ham në kësha. Që do me thonë, shta interesant, edhe kur e ka zonë Ramazani, shkretën pun po ban, po pastron. Me Ramazan, e zanë me pi Ramazanit po pastron, po ban pun. E kish pa fshi u borin ham sabah, 30 dit, ham sabah, edhe në kësham, djerë në dite. E po mira jo, sa mira jo. Edhe në sabah po ban sevap, kur se ka zonë Ramazani, edhe kur e ka zonë Ramazani po ban sevap. E burrat kur pizë Ramazani që mu bojnë. Ato heki drot, shtili drot, shka i kinu ato drot, i heki pjati, beri ato drot, që ti jashtë, për shka i ki bru, që të beat mos për jashtë, a shtili mrena, heki këta në e ato. Kur gjo? Kur gjo? Dhe më thonë, s'po qëtë dishka në Megdan, ajo edhe atëherë po qëtë Megdan. E pra veç gratë tona janë kaq me nder edhe si ke kun mo. Po ju thamë besën si ke kun mo. Veç këto tonat janë matë menqurat edhe matë ndershmet e grave. Se kemi jetu dhe agje ku janë musliman. Kemi pa doktora dhe shok ngusht që na kanë kalzu për familjet edhe kemi lezu na kanë kalzu për familjet e veta. Edhe ato janë kostimgji. Veç tonat ka nisin 5 vet një për papuqe këtë qef. Këtë qef. Kam daf, po din ka, iman ka, nder ka, respekt ka, edhe dajma të knaqër, pra na të knaqër, ato të knaqër, fëmijët e tonë të knaqër, të gjithë busqeshëm se jemi rob të Allahut edhe jemi ndinin ati, e ata Allah pra për e lusim, që neve këtë mirësi shpirtërore mrenat na i vazhdon, edhe të na e rrit insha Allah,